Unë mendoj që data zgjedhjeve ishte e shpejtë dhe ishte një zgjedhje detyruar besoj brenda Partisë Demokratike, për shkakun se iniciatorët e garës zgjedhore brenda Partisë Demokratike ishin pothuajse të gjithë persona jo aktiv gjatë fushatës elektorale dhe kishin qëndruar në pritje të rezultatit dhe sapo rezultati pavarësisht shkaqeve që pretendon Partia Demokratike nuk ishte në favor të saj, u hodhën në sulm dhe nëse PD-ja do kishte preferuar të vazhdonte kauzën e saj të luftës për drejtsinë, për krimin zgjedhor etj., mendoj që do ishte përballë dy zjarresh. E para lufta me organet e drejtësisë për të denoncuar, me majorancën, me KQZ-n për të ajo gjë që po ndodh sot, dhe nga ana tjetër do kishte këtë sherrin e brendshëm në shtëpi që nuk do merrej vesh se çfarë po ndodhte, padyshim që do ishte një magnet i mirë për të gjithë mediat që çfarë ndodh në PD, kush po sulmon, kush shane, kush bën. Në këto kushte u detyruan të shpallin një proces. Kuptoj, pra je dakord me atë çfarë thotë Zonja Debaku, ishte një mënyrë për të mos lënë debatin të dilte jashtë formës. Po, ishte një situatë që unë mendoj, sepse vetë aktorët që u futën në këtë garë nuk është se ishin protagonistë të zgjedhjeve dhe përjetonin të njëjtin zhgënjim nga ky proces zgjedhor. Mendoj që ishte një gjë që s'po them që mezi e kishin pritur, por në një farë mënyre e pritën këtë rezultat dhe nuk pritën me ditë sa të qartësohej të precipitonte situata. Kuptoj, po me tezën që të bëjë një analizë rezultatit 25 prillit dhe pastaj të shkojë në zgjedhje. Absolute, po kjo më duket si ato histori të filmave epik kur mbreti ende po u varrosur, pasuesit të fillojnë luftën kush do marr kurorën dhe në mos mbreti vdiq, rrot mbreti. Kështu që zgjedhjet në këtë drejtim ishin një le të themi një lloj detyrim. Okay. Në që kushte ndodhet, çfarë i bën, i shkakton Partisë Demokratike, gara e zhvilluar aktualisht, janë ditët e fundit, deri te ditën? Gara përveç se i bën mirë demokracisë në përgjithësi, dhe unë shpresoj dhe uroj që nga kjo garë të prodhohet një model, që të mund shërbej si form e demokratizimit të partive të tjera dhe kretë klasës politike në Shqipëri, për të përcjellë më pas edhe tek zgjedhjet dhe ke mënyra e qeverisës. Një akt me demokratike e Partisë Demokratike. Por, kjo është ajo që unë shpresoj. Ajo që shikoj në realitet nuk është kjo. Pse? Sepse duke parë, gjuhën dhe agresivitetin e marrëdhënieve të raportit, të artikulimeve mes kandidatëve dhe kryesisht të kandidatëve me kryetarin e dorëhequr Basha. Nuk është i dorëhequr. Jo, asgjë, është kryetar në garë, po. Në detyrë. Në detyrë dhe po e qyrë në detyrë. Shikoj një të ardhme plot me sherrë. Sepse... Të brendshëm, thua. Të brendshëm, pa tjetër. Njerëzit që sot janë përfshirë në këtë debat, nuk e shikoj të mundur që në rast se do të humbasin garën, nesër të shëndrohen në bashkëpunëtor të Partisë Demokratike dhe të punojnë së bashku për të çuar PD-n nga fitoria në fitore. Në deklarata publike kanë thënë që po, do bashkëpunojnë me kryetarin e ri. Nuk di pse do ta shohim më pas. Pak të njërin prej kandidatëve e kam pyetur drejt për drejt në një emision, i kam thënë do pranosh detyrat të reja në PD, ka thënë jo, i kam thënë që çfarë do bësh, do të vazhdoj të jem opozitar dhe do luftoj për kauzën time.